Nga Qilia, kryetari zgjedhur i bashkisë së Himarës Fredi Beleri është drejtuar me një kërkesë gjykatës kushtetuese përmes të cilës kërkon për shpejtimin e vendimit nga ana e kësaj gjykate në lidhje me kërkesën e tij për betim. Beleri cilëson si të paprecedent rastin e tij që një përfaqësues i zgjedhur nuk lejohet të bëjë betimin dhe të marrë zyrtarisht mandatin, të cilin ja ka deleguar populli me votim. Ju drejtohem ju që jeni gardianët e kushtetutës që të dëgjoni lutjen time dhe të banorëve të Himarës për caktimin e një date sa më të shpejt të gjykimit të kërkesës time, duke parë që ka kaluar kohë e gjatë prej një viti që pushteti qendror ka cenuar të drejtën e zgjedhjeve në Himar, thuhet midis të tjerash në kërkesë. Kërkesa e Belerit vjen pak ditë pasi kryetaria gjykatës kushtetuese tha gjatë një konference për mediat se nuk ishin kërkesë nga palët për përshpejtim të procesit. Fredi Beleri dhe Pandeli Kokaveshi u arrestuan dy ditë para zgjedhjeve vendore për blerje votash. Beleri nuk ka mundur të marrë detyrën pasi autoritetet gjyqësore nuk i dhanë leje për të kryer betimin. Për çështjen e tij është angazhuar edhe qeveria greke, e cila quan arrestimin e tij të paligjshëm dhe politik dhe kërkon të lejohej që të kryej betimin.